ndahet nga jeta aktorja serialit shumë të ndjekur. Është ndër nga jeta Frances Terhagen, aktorja e çmimeve të shumta dhe e njohur në rolet e saj në Cheers dhe Sex and the City. Aktorja ka ndruar jetë në moshën 93 vjeç. Lajmin e njoftoi familja aktores së ndjerë. Me pikëllim të madh ndajm lajmin se nëna jonë e dashur ndroi jetë paqësisht për shkaqe natyrale në moshën 93 vjeç. Ajo ka lënë pas 6 fëmijë të saj, 9 nipër e mbesa dhe 2 stërnipër. Një fest e karrierës dhe jetës së saj të jashtëzakonshme është planifikuar në mesin e janarit afër ditëlindjes së saj të 94. Ne vazhdojmë të frymëzohemi nga dashuria dhe jeta e saj, ishte deklarata e familjes.